William Chittick u lindi në Milford, Connecticut, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi u diplomuar për arte, shkoi në Universitetin e Teheranit në Iran. Në vitin 1974 mbaroi doktoratën në filozofi për letërsin perse me një punim gati shterues, në të cilin trajtoi veprën e poetit dhe filozofit madh sufi të shekullit të 15, Abd al-Rahman Jamiut. Për 5 vite ai mbajti leksione në specialitetin e feve të krahasuara, në departamentin e popujve në Universitetin Teknik Arumeher në Teheran. Në vitin 1979 kthehet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku bashkunoi mbi 3 vjet për botimin e enciklopedisë iraniane pranë Universitetit Columbia. Prej vitit 1983 jep leksione fetare në Universitetin e New Yorkut në Stony Brook. Sot është profesor i studimeve religioze në të njëjtin universitet në departamentin e studimeve aziatike dhe amerikano-aziatike. William Chittick ka botuar mbi 25 libra, nga më të rëndësishmet e cilave mund përmendim: Rruga Sufi e Dashuris, Mësimet Spirituale të Rumiut, e të tjera. Së fundmi është përkthyer dhe botuar në gjuhën shqipe, Vizion Islam, një nga librat më të suksesshëm të tij. All right. Let me look at this first. The first question: what is the purpose of my trip to Albania? The purpose is to attend this seminar on Islamic education. Arsye e vizitës sime në Shqipëri ishte pjesëmarrje në seminarin me titull Qëllimi i arsimit dhe këndvështrimi tradicional dhe modern. Jam njohur me Zotin Asgari, organizatorin përgjegjës të këtij aktiviteti, 10 vjet më parë, kur u takuam në një seminar rreth filozofit të famshëm pers të shekullit të 17, Mulla Sadrah. Kemi mbajtur kontakte të vazhdueshme. Po ashtu, Zoti Asgari ka përkthyer disa nga artikujt e mi. Vendi më i afërt me Shqipërinë që kishim qenë ishte Bosnia, dhe kjo rreth 4 vjet më parë. Për amerikanët dhe perëndimorët është një mister. Të vetmen gjë që dim është që ka kaluar një periudhë të gjatë në një regjim të egër komunist. Kështu, unë dhe gruaja ime menduam se ky ishte një rast i mirë për të njohur vendin dhe njerëzit, si edhe një rast për të dhënë një kontribut për Shqipërinë në përpjekjet e saj për të shpëtuar kulturën dhe traditën e saj. Për mua, edhe gruan time, është shumë e qartë se në pjesën më të madhe të shoqërisë muslimane, për arsye të ndryshme, tradita në përgjithësi dhe tradita islame në veçanti është shkatëruar dhe lidhja e njerëzve me trashëgiminë kulturore është në rënje. Madje, edhe shoqëritë e tjera muslimane gjenden në një situatë të tillë. Kam kaluar 40 vitet e fundit duke studiuar fen islame, historikun e mendimit islam, misticizmin, filozofin islame, si funksionojnë dhe si e përshkruajnë universin. Kam parë që janë shumë të pasura si mendime, tradita dhe shumë interesante në paraqitjen e çështjeve të rëndësishme për njerëzin. Gjatë studimeve të mija, zbulova se në ndikimin e dominimit ushtarak, ekonomik dhe tani të dominimit mediatik, këto shoqëri janë larguar nga traditat e tyre, pasi e shohin të ardhmen tek teknologjia, shkenca, dhe e shohin me shumë pak shpresë të ardhmen tek të qenit musliman. Pra, duan të qëndrojnë musliman, por njëkohësisht duan të përjetojnë të gjitha avantazhet e një shoqërie moderne. Ajo çfarë ka ndodhur gjatë kësaj periudhe është se mësimet e islamit që ndihmojnë në kuptimin e natyrës së botës dhe natyrës së ekzistencës dhe mënyrës se si ato duhet të lidhen me njëra tjetrën dhe me botën janë harruar. Në vend të mësimeve teorike të islamit, filozofisë dhe metafizikës, në vend të pikpamjeve rreth botës, kemi mësime teorike të shkencës moderne, paraqitjen e shkencave të ndryshme që ekzistojnë sot në perëndim, siç janë sociologjia, historia dhe shkencët e tjera, të cilat janë shumë të dobishme. Ne kemi gjëra dhe fusha shumë të dobishme në perëndim, por asnjëra prej tyre nuk shpjegon diçka shumë të rëndësishme që ka të bëjë me çështjen bazë të ekzistencës së njeriu, gjë që është thelbësore për jetën dhe për shumë kultura dhe fe. Në Universitetin Shtetëror të New Yorkut, në Stone Brook, ku unë jap mësim në lëndën e studimeve fetare, specialiteti im është mbi Islamin,
por njëkohësisht unë jap mësime edhe fete tjera të mëdha, budizmin, krishterimin e të tjera. Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje dhe që më ka shtyrë të thelloj njohuritë e mia mbi religjonin, është fakti se gjërësisht në përbot, pikpamjet fetare janë zëvendësuar nga pikpamjet moderne shkencore. Kam vënë se njerëzit harrojnë parimet bazë të çdo tradite, qoftë ajo budiste, krishtere apo islame. A është e mundur të ndjekish traditat fetare dhe njëkohësisht të jetosh në një mënyrë të rehatshme dhe të lumtur në shoqërinë moderne dhe të ndjekish qëllimet dhe synimet e modernizmit? Ajo që ndodh, them unë, është se njerëzit nuk mendojnë se çfarë bëjnë ndërkohë që i përshtaten modernitetit dhe çfarë bëjnë ndërkohë që lënë më njanë traditën. Kjo është pyetje e gjatë dhe ndërlikuar. Në përgjithësi, supozohet se gjërat bëhen në emër të progresit, dhe ky progres e ka shpëtuar njerëzimin nga supersticioni, besimet e pabaza, dhe vlera e madhe e modernizmit është se fakti i të gjitha mënyrave dhe i të menduarit janë shkencore dhe pikpamjet janë të bazuara në fakte. Kjo mënyrë të menduarit njihet nga filozofët e perëndimit, nga historianët dhe të tjerët, si një shkencizëm. Shkencizmi është besimi që shkenca është arbitri i vetëm dhe i vërtet, dhe vetëm shkenca mund të flasë për të vërtetën e sendeve. Dhe nëse duam të jetojmë në përputhje me mënyrën se si ekzistojnë gjërat, duhet të jemi shkencorë. Ajo është një filozofi, bazohet në besim dhe në parahamendësim, dhe nuk është shkencore, pasi nuk vërtetohet nga mënyrat shkencore empirike. Kështu, ka persona që e besojnë këtë teori, ka dhe të tjerë që e kundështojnë, ashtu si që ka persona që besojnë ose jo në fe. Shumë njerëz në botë dhe veçanërisht në Perëndim dhe lindje janë përballë faktit se shkencizmi ka zëvendësuar fen. Në këtë shoqëri, shkencëtarët kanë zëvendësuar klerikët dhe të gjithë besojnë në fuqinë e shkencës. Një shembull i mirë për këtë mund të jetë Amerika, ku sapo shfaqet një lajmërim për një ilaç të ri në televizion, shfaqet një shkencëtar i veshur me të bardha dhe me autoritet dhe seriozitet, thotë se nëse e përdorni këtë ilaç, do të keni shpëtim. Ai nuk është një mjek apo farmacist, por aktor i cili përfaqëson shkencën, dhe njerëzit e besojnë fjalën e tij, pasi shkenca për ta do të thotë të vërtetën. Njerëzit tregojnë naiv ndaj fjalëve të shkencëtarëve. Vetë shkencëtarët shpesh nuk bien dakord me zbulimet e ndryshme shkencore, dhe shkenca vetë është në ndryshim të vazhdueshëm. Pra, ajo që ishte shkencore para 50 vjetësh nuk është më tani. Ky është një fenomen që haset në të gjithë botën. Disa njerëz të arsimuar besojnë se shkenca është burimi i të vërtetës, dhe në thelb të këtij besimi qëndron besimi se feja është burimi i besimeve të pa baza, opinioneve, dhe nuk bazohet në realitet dhe fakte, por është thjesht ajo çka njerëzit duan të besojnë. Janë dhënë shumë arsyetime si pse njerëzit besojnë në fe, pavarësisht se nuk është thënë arsyetimi dhe fakti. Kjo është thënë nga shumë filozof dhe mendimtar perëndimor, të cilët janë të mendimit se në këtë pikpamje kemi të bëjmë me një konflikt midis dy pikpamjeve të ndryshme, midis dy bazave. Një besim që beson në absolut shmërinë e shkencës, dhe nga ana tjetër kemi pjesën tjetër ku bëjnë pjesë pikpamjet e atyre që besojnë se e vërteta dhe realiteti nuk janë të arritshme për njerëzit pa ndihmën e vetë këtij realiteti dhe të vetë të vërtetës. Në botën moderne, zëdhënësit e së vërtetës dhe realitetit janë shkencëtarët, dhe pretendimet e tyre bazohen mbi metodologjinë që bazohet mbi atë që e quajnë bota e vërtetë. Shkencëtarët vetë janë të vetëdijshëm për limitet e shkencës, por njerëzit e thjeshtë mendojnë se shkenca flet vetëm të vërtetën. Në botën paramoderne, e vërteta dhe realiteti ishin në një farë mënyre të personifikuar dhe quaj Zot. Ndonjëherë nuk ishte i personifikuar dhe i jepeshin emra si Tao, dhe ndonjëherë kishte të bënte me gjendjen e të qenit, siç është gjendja Nirvana në rastin e budizmit. Por ajo që të gjitha traditat paramoderne pranojnë është se ajo që arrijej të perceptohej nga shqisat dhe studimet e pakta ishte vetëm ana sipërfaqësore e realitetit dhe të vërtetës, pasi ajo vetë
ishte infinite dhe trajtimi për gjetjen e së vërtetës nuk është nëpërmjet investigimit të shumë llojshmërisë së botës, apo nëpërmjet analizave të vazhdueshme të botës jashtë njerëzit, por në vend të kësaj duhet investiguar mbi natyrën e subjektit njohës. Kush është ai që e njeh botën? Si arriti ky njohës i botës në këtë njohuri? Në traditat e hinduizmit dhe budizmit, kjo njihet dhe paraqitet tek yoga, që do të thotë të kontrollosh veten dhe e kundërta, duke e kontrolluar nga vetja supreme, që është Zoti, dhe gjendet në çdo gjë. Në përgjithësi, traditat fetare dhe në veçanti dimensioni shkencor i traditave fetare i adresohet shkencës së njohjes së vetvetes. Faktit se si mund të njohim realitetin duke njohur në fillim vetvekten. Marim për shembull filozofët grek, që i mëshojnë kësaj teorie dhe përmendim këtu Sokratin, që thotë: "Njih vetvekten, pa njohjen e vetvektes mbetesh ignorant." Pra, ignorant për realitetin dhe ignorant ndaj strukturës së sendeve. Shkenca moderne, duke patur parasysh definicionin, mund të studiojë vetëm të tjerët dhe nuk mund të merret me natyrën e vetvetes. Kjo është një çështje ndërlikuar. Shkenca zakonisht nuk jep akses për anën e brendshme, dhe nëse ndodh kjo, ka të bëjë vetëm me disa aspekte të disa sjelljeve të njerëzit. Megjithatë, teknikat në budizëm dhe hinduizëm apo teknikat e meditimit në islam të japin ekses për të hyrë brenda vetvetes. Sipas të gjitha traditave që përdorin këto teknika, e vërteta dhe realiteti nuk gjenden jashtë, por zbulohen brenda vetvetes së njeriu. Ky realitet ka shumë shkallë. Shkenca moderne merret me anën sipërfaqësore, ndërsa shkenca tradicionale merret me shkallë të ndryshme dhe nivelet, ngjitja të cilave të çon drejt pafundësisë, që shkon përtej asaj çka mund të kuptojmë ne. Ajo çka po them është se bota moderne, shumë më tepër se në çdo epokë tjetër, bazohet në një pikpamje të kuptuar të realitetit që na tregon vetëm anën e jashtme dhe na tregon se si mund të kontrollojmë të tjerët dhe natyrën nëpërmjet teknologjisë. Për shembull, nëpërmjet mjeteve moderne të indoktrinimit, nëpërmjet medias dhe televizionit, që kudo në botë ka tendencën të jetë një mjet i pushtetit dhe i shtetit, dhe nëse nuk është një mjet i tyre, është mjet ideologjisë që mbretëron në shoqëri. Këto mjete të kontrollit janë shumë të zhvilluara në botën moderne, dhe ne kemi sot një progres të madh në teknologji, në shkencën e kontrollit, dhe regres në atë që mund ta quajmë mençuri. Pra, shkenca e menduarit dhe veçanërisht shkenca e njohurit të vetvetes. Nuk kemi më akses të kuptojmë vetvekten dhe të drejtojmë pyetjet të tilla si: kush jam unë? Pse jam në këtë botë dhe cili është qëllimi i jetës? Këto në shkencën moderne, duke qenë se shkenca nuk ka përgjigje, konsiderohen si pyetje që nuk mund të përgjigjesh ose pyetje të parëndësishme. Kështu, postmodernistët kanë hedhur poshtë kërkimet e ndryshme në lidhje me kuptimin e jetës dhe thonë që e vetmja gjë që ka dalë në pah në periudhën e modernizmit ishte fakti se si grupet të caktuara kontrollojnë pushtetin dhe struktura e pushtetit. Por, sigurisht në çdo formë të mendimit modern, nuk ka të dhëna që të na tregojnë se të njohësh realitetin absolut është forma e vërtetë e dijes, nuk është vetëm aksesi tek e vërteta, apo e vërteta e vetme. Njëra nga pikat që përmenda sot në kuptimin tim ishte se kjo periudhë e madhërishme, e njohur në perëndim si iluminizëm, na bën të ndihemi krenar, se jemi pjesë e erës së iluminimit. Ne kuptojmë gjëra që njerëzit paramodern nuk i kuptonin. Kemi shpëtuar dhe jemi larguar nga supersticioni.